Procesi në numërimit të votave është ndjekur nga drejtuesit politik, drejtuesit e degëve, kandidatët për deputet dhe vëzhguesit e subjekteve politike në garë. Për Adrianet, kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, i pranishëm në KZZ numër 21, deklaron se janë dokumentuar të gjitha parregullësitë që kanë shoqëruar numërimin dhe që janë të shumta, të cilat do të ndiqen në vijimsi. Kemi parë parregullësi nga më të ndryshmet, ne po i dokumentojmë. Çdo gjë do jetë dokumentuar. E pranishme në KZZ numër 24, drejtuesja politike e Lëvizjes Socialiste për Integrim për qarkun Durrës, Elona Guri, nuk ka pranuar ta komentojmë mbarvajtjen e këtij procesi. Lutem. Në qarkun Durrës, Partia Socialiste mori një numër më të lartë votash, duke fituar 8 mandate e ndjekur nga Partia Demokratike me 6, ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim nuk mundi të marrë asnjë mandat.